Jemi bashkë në Fafa Resort, nësame një kafe mlabim bashkë me Big Mama në Begi, është knatësi e madhe, e panë edhe shikuje se të sfiden me stje edhe me edhes, kurse tash jemi bashkë këto unë edhe ti. Përshëndetje Labi, përshëndetje për gjithë shikusit, kërkoj ndjes për këtë zërin tim të shëmtuar dhe zërin tim të shterur, po kjo tregon se sa jem knashur e këtu. Edhe kjo është një diçka që prej knatësis madhe, qa kom bo si majmun, qa kom bërtit në stop, qa jom knashe, kom gajte, jom lajte e tonat, edhe në fund më shkoj zoni. E bukur është që ki kalu mirë bashkë me rejtin, bashkë me ekipin, bashkë me shoqnin, për shkak se ne na mërë madhe kur të mbledhe milioni me tjetrin kështo. Është shumë e vërtet, bile Labi dhe të them drejtën, djen, tavolin, bashkë me kolegët, shokët që ishim këtu e diskutonim këtë gjë, me të vërtet na vje mali shoqërohemi. Edhe pse shumicën që kemi qenë këtu në një summer, një kafe me Labin në Fafa Resort, kemi qenë shok që me të vërtet duhemi edhe me të vërtet kemi një shoqëri të mirë. Edhe themej, pse për gjithmonë Labi do t'jetë shkak në për të mbletë. Gjithmonë e Lam, e kur të kthehemi, kena medal, kena mu pa, po asë njëherë nuk ndodhë ajo. Duhet këtë në një sebep që ne të mbledhemi. Kërë bëjmë medal, jo një një smundet, unë mundi, a i smundet, këshu që kur se mbojmë i bashkë, je i vetëmi i cili e ndë mundohë është të mbajsh estradën bashkuar, edhe ndështëta, dheri sa vim këtu, po pritojmë krejtë. Ama kur vim, a shumë gënaqemi, edhe thim, e, mos me konë kjo Labi, qa kishim bone. Kështë që të falimderi ty për gjithë iniciativen edhe që mundohesht në mbesh bashkë. Unë për të falenderoj, sepse unë jam mundu edhe kom pas qef, dhe më tonë që qatë minut që jam vendos të Fafa Resort, kom tonë në Bigin edhe Adnani në du pri fillimi dhe në fund, nuk guzoj për më i, kështë që kini që ndru dhe më tonë bashkarish bashkë me mu pri fillimi dhe në fund. Labi, ne kemi vite tëra shoshni, ne kemi 20 vite shoshni, kështu që ne gjdo vere kemi pat hispa, kështu me emision, me emision, janë e Ulqin, janë e Shqipni, janë e Atali. Jemi pa bashkë. Ne jemi pa, kështu që ne nëse nuk e bëjmë disa ditë, jemi bashkë, a me punë, a pa punë nuk në gjuhet. Ajo është një edhe misia, dy edhe puna, kur bëhen bashkë, besoj se del edhe puna ma e mirë, del e rezultati ma e mirë. Nuk po flasë për punën e akomodimit gjithave për shkak se i kini folën, më tonë për mikpritjen, për shërbimin, për gjithë shkapin, sepse i kimi folë, i kimi diskutu, kështu që më kanë lënë jashtë zakonisht të manit që më kanë qenë stafi edhe personeli e Fafa Resort, në kryu bashkë me menagerat kryesor, tash për e marë së shambullin të dy fafat, qoftë i pari, që unë u takova bashkarisht me të. Unë e kur tash, ditës parë tash u pa me shku të fafa tjetër se lo, pa asë mirë më shbo këtu u për tofa, shkoj. Unë lapë si gjithë... Dë me thonë, zashtë më taku me Albulenin, dashtë me vetë me Lirin. Albulin jërë ditën e parë, më pa këtu tash, Albulen, pritëm se dë vi gjithë qysh. Po së mujsha me dalë me këtu kur qysh. Prej vinit kur qysh. Prej, tani të tregoj. Se deshat lidhe me këtë gjë, lapë, falë eksperiencës televizionit, të jetin që unë kom pat një emision me udhime, kom pat mundësin, po ashtu edhe me muzikë, me këndim, kemi vizitu shumë hotelet ndryshme. Emisioni se e kemi bëmë, ndoshta kemi kalu gjithë rivjerën Turqisë, Shqipërisë, Malit Zi, kom taku shumë personaj, shumë hotelet ndryshme, në kanë këpritë gjithë kundë, me të vërtet shumë mirë, po Fafa Resort me të vërtet më kalanë shumë për shtypjet madhe, në veçanti me Ervinin, Vinin, menagerin, i cili është një dukat djallë. Unë nuk e di se ai djallë kur pushon, kur flenë, kur flenë, kur qohet, kur qohet, kur e merë atë energji, si kujdeset për shdo njëri, si mundot shdo dëshirë të në plotëson, kështë që pile sot, kishte tupan, anë edhe thash, garant vini i ka pru tupan, anë se o të nga përcijet. Po vjen drejt fundit. Po vjen dhe po thot, shqyqyr jo të më shku këto, se sa, nështë të vini thot, me 2000 veta kisha punu, me këto s'kisha punu. Jo, e kundërt, atë më thonë, gjatë ditës sëtë edhe ashtë ma te përqishim të këpjesa e barit edhe po e menëshim do një koktel, sepse koktelat janë të manishëm, të cilat i bojnë edhe për të ta, o zëtë ta nesër, qëfar dhe të bëjmë ne pa juve. Janë mësu dhe me tonë, janë mësu dhe këta janë mësu dhe me tonë. Jo, unë e nuk i lakë mërzitën, sa ta marri sezoni këtu jo më prapë. Unë, jo, unë iki edhe në sezon, ka dy dit i kom këtira ndërta edhe vi. Ato dy dit, unë nuk kom mishë edhe me patë, dy dit, s'ma ma e mërmendja që mund bëj rrugë. A është të vërtet që ka 20.000 i merë ndasëm dit?
A, ku, 20.000? Po, kom hy me bazar fafën tjetër, grandin du ta blej për vitin e arshëm, ashtë pare që kom bash leg. Ej, di që sezona është kogja ngarkume për ty, kogja. E di që dush me qenë mirë edhe me zonin, tash për këtu i shkojnë edhe do ditë 0-100. Shkojnë 0-100 edhe besoj veç të pisha dëri 0-100. 0-100 dëri si me shku në banjë. Si plakat ku shkojnë aty, veç për shërim, si e thujnë, për ilaq. Po, për ilaq, 0-100 i është edhe shqeruz shumë. Lap, shkaku i këti zonit tim jeti. Po, po. Se më këndet si profesor, si mësut. Unë gjatë gjithë kohës, unë kom jam mundu si profesor për me t'arrujt zonin, se të nuk unë alë shë, jasha, jasha, opa! Ajde, ajde, qajnurije, shukari. O, lap. Ej, pret, qajnurije, shukarije, dy copa, i kom pije, opo! O, lap, dy copa, me konsiu që ishim sa bërë dy copa. Jo, dy copa, pikje, dy copa. Dy copa, me këtë. Nese, këtu dillit të nëzjerke, edhe kur gjueshe në pishinën, detë t'ikte. Vesh, lap, du të me thonë diçka. Pa. A e dishë se lullet gjenetit këmë shku. Pse, ma? Po, aqë mirë më ka arë, unë pushime që edhe pse kemi po punë, do shta këtu. Aqë mirë më ka arë para sezonës e e kom një farë angthi, e kom një farë përgjëtsie. E kom një sezon në kogjatë në gjeshun, edhe shumë kisha stres mas. Kur më dhe për të ardhë këtu, gjdo gjë e kom bloku. Bili u kom thonë edhe menagerit, Petritit, edhe dyqanit këtë, mosë më thirni, asë mosë më tregoni, shatë do një boni, kur të këdhem, atër e merem. Sa jom aty, kur që zdu me dit, a ka punë, a s'ka punë, a ka ndodhë në ishe. Ju pafësha. Vigje, po du pak mundal të përgjësi dhe më tonë të puna jote. Puna jote për shkak që edhe nuk është e letë edhe me qenë pjesë e dasmave, pjesë tash po e flasë dhe më tonë edhe biznesit tonë, se tu ka bo biznes edhe dekorit, tu ka bo biznes edhe lokali dhe më tonë këtë anën tjetër, se nuk është veç me sezon dasmave, po është 365 ditë punon dhe më tonë, sepse janë edhe këto që i ki tani këto momente, fustanat që cilat i ki, janë pjesë e lokalit tonë. Lap, është shumë e fështirë, pra ndaj pakës këtë sezon jam pak ma, se unë, kur hapa dyqanin, ishte kohë e pandemis, edhe atër ishte gjithë shka e qetë, dhe shkëshim zhyteshim, edhe pase kur nisit hapet pak puna, nisën dasmat, nisën organizimet, ajo përkushtimi zgjerohet. Kështu që unë jëmë një person e cila dua perfekt në tanant, si në paracitje aty ku dhe jemë si këngtare, unë, kur shkojnë dasëm, në beso se nuk e mendoj se sa pare di marë. Unë, kur shkojnë dasëm, edhe unë nuk jemë këngtare që gjithë këngtare të këndojnë vend, vla, këndojnë e bëjnë vetën, të të unë këndova, ju, kësyt, kësyt, se lotë të runin se a këcena, s'këcena, që. Unë, nëse nuk e kalli atmosferën, unë, preja se dasëmës mund dalë të qajtë, shqyrë zoti dheri sa së më këndot as njëherë, po unë e japë maksimumin. Unë mundohem që aty të ketë atmosferë, kur s'ka atmosferë, atër më duke se s'kom bo kur zho. Kështu që japë me shpirtë, gjithat energjin time, nuk është e letë që gjdo ditë, ditën, natën, ke njërës të ndryshëm, ke gjdo loj dasë me rajoni që a dalojnë, katuni me katunin, vendin me vendin, të mbrish atje në ko, është një përgjësi e madhe, kështu që shqyrë zotit, deri sot nuk kom pat asë njerë në një incident një adishka, po se të më shëndeti o kryesoria edhe zotit në ruë energjin. E pas taj vjen puna e dekorit, butikut, shqyrë zotit, kemi edhe ekip, kemi edhe punëtor, ku mundohemi të koordinohemi edhe besoj se da kalohem bukur. Ama une e kom qef me po stres, si ti pak paras, para se me njës emisioni, edhe pse e dishtë se da bësh përkryme, da bësh shumë të mirë, po prap stresin e ke, po edhe shqyrë që e kemi. E kemi është pjesë e jona, pjesë e pandashme jona. Bigi, unë e di që ti nuk falë. Si nuk falë? Nuk falë. Me të bodi kush keqë që di që nuk falë ti. Ej, labi, ndoshta e zgatja më prapë fali. Për të kur është puna e faljes, ti më njef nga afer edhe më din shfar personi jom, shë është një edin. Unë jëmë një njëri që jëmë gjendje shpirtin të tajarë. Unë jëmë një njëri që mundohem gjithmonë të jemë pozitive, gjithmonë e hareshme, mundohem që kërkë askënd më mos e shtinë si gletë, mos e ofendoj,
me dashje, ndoshta mund ta ofendoje pa, po pa dashje, por edhe kam shumë sabër, durim, kam shumë sabër, shumë duroj, nuk jam njëri që zihem apo për gjenat kota, pse kjo kota, ose pse kjo, pse kshu ma bone, pse ma bone, njëherë ja shof gabimet një njëriut, ndoshta më ka ndodhë, kom patë edhe në shoqëri që e kom pa që mundu që të mzhytin, të mzhytin, të mzhytin. Ok, be kom thonë, gjithmonë ju mundu të ju gjithë një arsye, hajt se bon, hajt se ndoshta e ka patë kesh, së ndjejt mirë, se ka bo me qëllim, po me mardhë, aj minuti, me më kësi muteli. E gushme po e këthyshme. E kështu që sabër kom shumë, po mos e bjerë një punën me më plasë mu sabri. Kur të më plasë, e atere unë. Frymën e fundit, kishe, bja kishe jep një kujt, kush kishe me qenaj për sëndë? Frymën e fundit, kujt ja kisha falë? Qështet kishë pat një farë shansi si kjo frymën e fundit, ja kisha falë babi ti, edhe ta kisha afer shtash. Po me që... Nuk është e mundshme. Nuk është e mundshme, kështu që nëse mundësot shtash, ja kisha falë nanës. Nanës. Bigi, për çka jenë lënduar mas shumë të dire mesat? Qërë, në të qamë, unë po mundona pak për bëj pyetjet, këshëm nuk një jemi, jemi bashkë dhe më tonë, po bëjmë të rritën. E të njërë, po më do këtë palinje, që po më vitë të ti din. Unë po mundona për hirë të shikuesve dhe më tonë, që se unë di një shka, edhe ti din për mu gjithë shka. Din më shumë për mu, pa. Edhe brendin time. Qëka ishte pyetje lap? Qëka e lëndu mas shumë ti? Që e më lëndu mas shumë ti? E, jam lëndu, shumë herë jam lëndu, po për momentin diçka që mund ta ceki kështu që nuk mund ta harroj, nuk më bje mend të them drejtën, po jam lëndu, shumë herë jam lëndu prej padrejtësive, jam lëndu prej miqve që ju kom thënë miq, ju kom besu edhe më kanë tradhu, pe asaj lëndohem shumë. Jam lëndu prej një njeriu që kom hangër, kom pima atë, edhe në fund ma ka fut ma shpine. Këto e në lëndimet më të mëdhaja për mu, tjera se në së më lëndojnë mu. Besimit e një njeri, besimit e një shok, të një shoqe, ajo edhe kur të rathonë, për mu është lëndimi më i madhë. Për çka e pëndu? Për çka jo më pëndu? Ndoshta për një lidhje që kam patë? Për një lidhje. Kur përmendet emri të tov, këse i minjer, ja? Qka qëkon mendë mas parti? Jo, kisha qef pak ma heret, të më kishe pa, isha të restoranti, edhe këtu për balë kish muzik, kish i shlu një kongë edhe Gjamadani vjave, edhe është të tova, si isha të hongër, restoranti a la carte, krejt njërës serios të nejtë, unë vesh kërë e kom një, është të tova, vesh kërë e më që, jasha! Kështu që, sari që të përmendë, dhe më thonë... Tetova është vendindja ime, Tetova është vendi ku jam rritë, Tetova është fëmiria jeme, Tetova është fillimi gjithë shkaje, po si më duket po këthejmë prapë këtë Tetova. Një periut u largova, edhe më u largu, unë nuk shkepem do të për Tetovës, se aty kom rajt, kom miqt, kam dashamirt, kam familjen, kam nipat, për mu është gjithë shka Tetova. Më interesant, tek shikuesit, për shkak se ajo, në gjithë e dim, dhe më thonë, por edhe personalisht kështu me spjegu pak për shikuesit. Qfar shihet pas edhe në brendësin e emnit të në Big Mama? Qfar shihet këtë? Se këtë thonë në e herë, se këtë thonë në e herë. E këtë thonë? Po, po. Big Mama e kam të regu, pe kur më vjen emni Big Mama e kam të regu shumë më raste, po. Po, po, qfar shihet? Ta një këto momente se ajo Big Mama na e dim, aja saj kohë, sa që farfshihet pas emrit të në Big Mama? Qa fshihet? Qa mund fshihet? Një seksi mama. Se qfar mund fshihet? Qa? Se, emri e Big Mama, po mbas Big Mama së qëndron një seksi lady mama. Po, emri prapë është Big, edhe pse jam seksi, emrin, veprat, e përmend e big, dhe me tonë, em, vej prat, seksi, gjithë shkapin, big, big. Por bigin qëkar dhe të thotë emri tjesh këngëtare?
Emri Sios, nuk është ashe let. Në fillimet e mija, emri këngtare për mua është duk diçka e paritshme, është duk diçka e pamundshme, është duk diçka jeta si në për filma, fama, pra zis dhe bush, gjithka është shumë let, gjithka është shumë mirë, gjithka është shumë e kolajshme. Po, kur e arrita atë epitet këngëtare, e pasë nuk është ashe let. Këngëtare nuk është ashtu si duket. Mas asaj këngëtares, ka edhe shumë gjëra dhimshme, që asë njëherë publiku nuk mund t'i kuptonë edhe nuk mund t'i dije. Ndodhë shumicën e raste edhe t'i shpirti qanë edhe t'i qesh. Ndodhë shumicën e rasteve, ti e shumë kesh, po duhet të qeshisht, ti duhet të japesh, të këndosh, të kërcesh, ti arktosh, për shkak se ti e këngëtare, edhe ti e bën atë punë për ti arktu tjertë. Kështu që nuk është ashe letë ti është këngëtare. Bije, unë e di që Big Mama ka energjia është zakonisht pozitive. Për me ende, pakës me pare tha edhe vetë, me tonë që për me qenë këngëtare edhe ashtë ma tepër, dush me qenë kogja e fort, përshkak se mërëndësin janë vujtjet, janë sakrificat, është gjithë shkafi. Përmende edhe the pakës më më herë që shpesh herë ki ditë me qajtë më bëra pa një dasme. Përshkak që e bën lodhjat vetën, e bën sakrificat vetën, po, a ka ndonë në njëre që t'ka ndrejt që Bigi nuk është mirë me disponim dasmorët, edhe t'ka ardhë dikush prej dasmorëve, po e ma shambull, si do mos pi familjarëve, Safi t'ka thonë Bigi, unë i di për ty që fakti nuk je mirë me shëndetin, apo nuk jemi ki mirë në anën këto momente, apo i këndë edhe në fakt edhe është solidarizu bashkë me ty. Asë njerë nuk kanë dohtë këtë gjë, unë këm patë vjetë një rast, ndodhi një tragedi, nuk du të cekë, kisha një problem shumë të madhë, që unë para dasmës e para dire dasmës kom qajtë me lotë, kom qenë tu dritë, edhe thësha si dë hymëne, thësha dëmë vrejnë, dëmë kuptojnë gjithë, dëmë vrejnë, dëmë kuptojnë, unë kom qajtë, unë s'jom disponim, unë nuk e di se si të këndoj, unë nuk e di se si dhe t'jarë këtoj kur mu shpirti, mu shpirti në gjarë. Edhe ka qenë dhe top me një restorant i Liria, shumë, ka qenë një rast shumë i keqë, nuk du t'a përmend, po me të vërtet e vujta shumë keqë, edhe unë thashtë se atëna dëmare gjithë shka funë, dëmë vrejnë, krejtë e din atë Big Mama në areshme edhe vrejnë. Vetëm jëmë, me jëmë lutë Zotit, kom thonë, o Zotë, t'lutëm, jepëm durim, mosë më korritë, mosë më merë ftyrën, ta kaluj edhe këtë natë, pas taj dy qaj. Vesh jo më futë të restoranti, kom fshi lotët, kom bjull me mejka ftyrën, vesh kom hy, vesh kur kom pa të dera, nanën e dhandrit, babën e dhandrit, me atë gëzim ke dera, oj, Big Mama, oj, zemrën ta angësha mirë se erdhët. Mu këput kaseta atë moment, lapë, mu këput kaseta, harrova gjithë shka, vesh kur i kom pa, i kom përqafu, kom njës qeshi, kom njës shkojmë vend, marë mikrofonin, këndoj, harrova gjithë shka. Harrova gjithë shka, e kisha një asistentin ti me vete, edhe i rinë edhe veshëm shef këshu. Thot, ej, a ishte kjo, ajo që qante, thot, unë e sënda kry dasmën, halas ka njës me kënu preke dera, jep energji pozitive për qatë, fotografohet, kesh me kretë, ulem vend, ullam vend në atë moment edhe vesh i kom thënë, me të thash nuk jam, si jam mirë. Thash, a vre? Tha unë për momenti me ndodha, thash, se qa u ka ndodhe, lujt e menjsh. Tha si harrove krejt ato sene. Jëm që me këndu, e kom harru, edhe në fund dasmës me tim ka thamë, halal, qoft, në nuk që më dhirë, halal, qoft, në nuk, unë nuk e di, tanat probleme pate, si e bone, gjithat atmosferë, si nuk u vrejte asë një moment, nuk e di, edhe nuk e di, Zotin në ndymon kësi rast e tila. Bigi, a ka në i kongë, Bigi Mama, që në fakt në dasë me kërkojnë, po Bigi nuk mundet, ka emocione për shambull për qatë kongë me këndu, po dasë mord e dojnë qatë kongë, po ty të lidhët me ty personalin në diqka, edhe që të, o Zotin të ush. Jo, s'kom në i kongë emocionale, mu që mundet me emocionu, po kam në i kongë, një kongë këthi, që ma lypin Hasanagën, hitë se kom qef Hasanagën, kur ma lypin atë Hasanagën midis dasmës, vorin tuja shuhe. Kuja qonë mëre vorin mes dasmës, i rimbonin, dhëmë se kënoj, se kënoj, se kënoj. Cilën kongë e kënër mas ma me qep kështu mo që e kje për zamër, prej tujave, prej tujave, jo prej kolegve.
ti me mua. A ti me mua, patër, bën, a i bia si bie, te me muzikie. Dhëndri është këngë që e kam, akoma të duhe, kom që. Akoma të duhe. Edhe pse nuk është këngë ime, po e qusi e imja, se ka pat mu kone imja. Po ka shumë këngë a shik në këngë të areshme i këtë këtë me qef. Po ritmin e që shikit e du shumë. E këngën e yllit e kom qef, hajde lyqë. Po, Bilem ka ndodhë në koncerte me yllin, ishim Belgjikë. Edhe unë sa herë direkt ma të nisi se mu më disponon më të sejtje. Edhe gjithi disponon, këngë është mega hitë që gjithë këqojnë këtësejnë. Ka rova që jo me yllin. Edhe për e plus Faruki, do është e të mpërcijat dhe Faruk me hajde lyqë që shekë për janë nisi. Në këshiri. Edhe yllin, nisi, a bre shaka lidhja. Ta është farë budalice, jo, edhe këtu yllin si ala me kënu, unë e kom me kënu. Kështu që e këndoj shumë me qefë, edhe për yllin kom një farë dashurie shumë madhe si shokë, është një djalë shumë shembullor, jo veç këngën, po edhe atë personalisht e du shumë. Viki, unë e di që, në fakt, pjesë e pandashme e joqa janë edhe rrjetet sociale. Sa të aprishin disponimin, sa të bëjnë mundi kesh në dërni herë me disa mërzitem une, me disa mërzitem labi, kur shof komente negative, vjen për qajt. Mos qajt, se s'ki nevojt. Po, ku plas mu për rjetë sociale, për komente, çdo lloj budale që adela aty. Me kontë mire, mune me rjetë sociale, une sot isha kontë tjetër kundë. Nuk më plas fare, Olav, nuk më interesojnë komentet. Edhe me rjetet sociale nuk merrem fare. Kom në Instagram, çat Instagramin veç di me çit story. Me çit ndaj post, me bën ndaj video. Edhe çajo, as pasportin Instagramit se di. As pasportin emailit. Ma kanë qelë një TikTok çak kurse përdori. Ndoshta jam njëri i vetëm që mas pak ti Po, kur ta lexon, kur ndonjë lajm po e marr shembull, nuk është i vërtetë për Bigen edhe u jep ai lajm, a shqetëson Big? Jo, fare, sa të më shqetëson. Ne jemi në kohën e internetit, jemi në kohën e rrjeteve sociale, dhe e dim se gjithçka tani edhe budall bëhesh për lek e për klikime. E këto portalet kur kanë shumë kollaj me fitu, pse? Biki, kur jemi të këto lojme, të këto portale, të këto, dhe më tonë lojme të reale, tash, jo fake, po dëvërteta. Dhe më tonë dëvërteta mrenda për mrenda hotelit. Mrenda për mrenda hotelit që ndodhë, që dhe më tonë gjatë ditës. Veç unë që i kom pa, dhe më tonë 5 gjerveta. Mojti së se rafe ata të njërë. Kush ka dhe i kemë më do këtë këtë të dalke? Jo, vetëm të hoteli. Donë, vjetë i kom kalu, i kom pa 30 e dishka dasma. Gjdo dasëm ka 350-200 vetë, gjdo dasëm, krej 350 vetë, qatë ma betë ma kanë thonë, prej vjetë, edhe si mjetë jo të më prej ga ditë. Po. Dhe më thonë, qim ke fafa, gjithë ma thujnë atë ma betë. Para mendoj, edhe si mjetë, ala vazhdojnë ajo, dhe dali Big Brother 3-shi, 4-shi, akoma të përmendet ajo. O, unë s'kisha da është t'japim hapsirë në këtë emision ati ma betit. Biki, kush është personi që e thirë edhe shqetësën mas shumë të në telefon? Unë e shqetësën? Po, në më tonë, e shqetësën po e marë shambë, por është dikur që tonë kohën të e thirë, tonë kohën. Edhe sa që ka njere botë nërvës të të mua, a bërë më sënë thirë më big, në nalë. Ja, për ashtu nuk është, unë e përtoj të flasë në telefon, e u rej të flasë në telefon, Po këshu njëri unë që e kontaktojnë më shpesht, e është Petriti, për shkak pume, për nuk e shqetësoj. Edhe vetëmi njëri që e hapë telefonin është Petriti, se e di se ka di shka lidhje me punë. Po këshu të shqetësoj, diken në telefon, ja, nuk jo me mërzishme. Më bëllë sytë për një moment, më bëllë sytë, vishë më bëllë sytë, edhe, okej, qka kishë dashë me pytë vetën? Me pytë vetën? Po, hapi sytë. Ah, my big mama, my big mama. 37 vjeti bone së rajnë mentë. Kur të bish mentë, mi taj? Dermi mentë mo, co të ma dhe je mo? Që e pitja që kisha po? Co të ma dhe je bo, po ama e të kalumen, bigin dështë asë ka aru, po e manë shambull të kalumen, po të këtaj në të festi. Sa shpesh e kujtoj? Sa shpesh e kujtoj, shumë shpesh e kujtoj. Edhe kur kalojnë vitet, beso se ma shumë i kujtoj. Ndoshta ato vitet në atë shpeci nuk bindmen, po tash,
kur shef ndryshimin e gjeneratave, kur shef ndryshimin e zhanreve, situatave, koha e televizionit, koha e internetit, ne i kemi arrit të dyat, është një emocion shumë i veçantë. Aja Nota Festi është gjithçka për mu. 2004-sha, se kemi marrë pjesë për 2002-shës, 3-4-sha, 4-sha ka qenë ajo ku u njohët Big Mama, ku prej asaj nate gjithçka ndryshojnë jetën time. Ishte një kompozitor edhe më thotë, ej, se i ndronë njëriut mbrenda natës jeta, vetëm tha të ti e kompa. Njifte një kohë gjatë, e dinte se sa sakrifica, sa mund kom bo për të arrit, edhe a im thot brenda natës, e ndështë nuk është brenda natës, ne kemi punu, pa. Po brenda natës të paguhet a i mundi që ke kalu ato, gjitha ato sakrificat. Në ta festin kërë përmendi, e vetëmja gjithë më kujtohet, kur nëse e konfitu atë festival, e konfitu nga ti. Zdi se sa të kujtohet, ishim në fillimet e miqësis, pa. Edhe labi pa të artë në prova, aty edhe i pa të pa, ky si është drejtë zhvet, i parëndjenë se ende se kush është pretendus për fitus, kush është e pa nishim shumë pregatitet, me të vërtet. Pa. Në atë ko, kemi qenë me 12-13 valtar, kemi pat një luk, prezentim, kanga, ritëm, gjitha. Edhe, derisa ishin provat, labi e shpike një gënjeshtër, atë kujton, gjithë dhe ju thëje, shkonde këngtarve, ju thëte, a e dini se Big Mama do të fiton vendin e parë? A e dini se Big Mama do të fiton vendin e parë? Edhe krejt flitshin se unë do të fiton vendin e parë, ma në gjellë ti edhe e fitova. Interesante, interesante ajo ku ku faktu ku komentoj ke edhe gjithë shkafi edhe njerëzit janë se dhe më tonë edhe konktartë u pajtun ma ato, po dhe konga ishë kogja, kogja e bukure, asaj kohë që u bu një hit, mu i asaj kohë dhe më tonë kogja, pastaj veç t'i more pjesë edhe në Top Fest edhe shumë sende tjera ndryshun dhe më tonë edhe Big si Big mor një hon tjetër. Po interesant, që kam banë mend prej asaj kohë dhe më tonë diri sot? Që kam banë mas shumë t'i mend? Qa nuk e haron kur, po e ma shambull, qoftë media që jënë marrë me ty, qoftë sendet ndërshta që t'ka ndohë dhe më tonë rrënda asaj kohë, që kam banë mend prej gjithë tëre viteve? Nisi t'flas unë për ato vitet, beso se roman dhe shkëruj. Nuk e kam patë fare të vështirë. Kom qenë një vajzë e cila kam marrë për një qytetin ndoshta pak më fanatik të Tetovës, ku çdo prind nuk e kesh lejuar vajzën e vet të futet në këtë drejtim. Po unë kom qenë njeriu më i lumtur në botë se kom qenë vajza e Adiut edhe e Minës, ku kam patë prind shkëlqyshëm, të cilët më kanë mbështetur dhe më kanë përkra. Mbi gjitha ka qenë Ramet pasi qof shpirti babi i cili ai gjithmonë ka dash që unë të arri sukses, edhe a i ndoshta materialisht nuk ka mund të mdimon, po me shumë dëshirë, me shumë vullnet më ka përkëra, edhe a i më ka dhonë gjënë më të madhe për mu, një print, tja plëson të mbështes e vajzën e vetë, nuk ka patë më mirë, veçanti në qytetin e Tetovës. Për asaj kohës ka shumë gjëra që këm kalu lapë, vështirësi, sende, nuk e di shtash për momentin që am kujtojt mos bëjmë repete, e kom tregu prapë të ti në emision, a ku e kom tregu, uthimi im për në Top Fest. Pa, e ki tregu. E kom tregu. E ki tregu. Ajo ka qenë ndoshta që gjithmonë e mbajment edhe e vujnë shpirt, kur më kujtojt tash vim me pare plot, ej, nuk nisesh këtu, po ja fus me 300-400 euro nuk nisesh për me ardhë në Shqipëri, atëhere me 10 euro ke ardhë, ke këndu festival, ke marrë çmim, i ke realizu gjitha gjërat, si ndryshojnë kohërat edhe, atëherë ka qenë më e vështirë, po më e bukur. Bije, unë e di që nota është e gjatë edhe... Qa po dojnë me krya? Po. Jo, se ne kryin edhe pak e në me bëmë abet. Unë e di që ti nuk ndalesh, ti në fakt ki punu edhe kangë të reja. Ki punu edhe kangë të reja që... I kam dhe cepo të realizume. Që kanë me dalë pakës më vonë edhe të... Ndesha ati ti... Po i la se du të vabë hyzmetin mirë. Po, edhe të prej shtatorit. Ta shumë kam sezona në shtatorit kur dhe t'jen gjithë qetë, dhe t'jen, dhe t'vinë. Kom dy kangat përfundume të Qekishin, studion e Qekishin bashkë me Ukin. Kom edhe një kangë tjetër në bashkëpunim.
Kështu që do të kthehem sërish edhe me këngë, edhe me punë, edhe me gjitha. Kemi shumë plane, po mbi gjitha njerëz, sezoni dasmave ta kalojmë mirë, e shëndosh e pastaj gjitha do bëhen me kësvet. Bik, un po të falenderoj gjithmonë për energjinë pozitive, për gjithmonë për të mirat dhe gjithmonë që e ku në gashme kur ju ka dash të labit. Kështu që unë jam me fatë dhe falenderuese që të kam pjesë tjetër sana. Unë jam njëri ju ma me fatë që kam një shok mbi gjitha, si ti, edhe jam me fatë që asë njerë nuk më haron, edhe pse jam mikja jote, edhe pse nuk i ndigjësh, ndoshta dikusht edhe thotë, kjo labi me këtë Big Mama në bëmë monoton, si ndigjohen fjalë, edhe fëton çdo herë jem këtu prezent, kënaqësinë e madhe e kom përjetu këtu, ka qenë ditët e paru, me si tashmë fillim lulet, xhenetit keshku, du të falemndroj gjithë kolegët që ishin këtu, kemi qenë një ekip i mrekullueshëm, du të falemndroj gjithë ekipin, një kafe me labin, si nga kamermana, tëra regjisori, ndimësit, Guzoni, këngëtarët, pashtu edhe du të falemndroj shoqen time Adelinën, e cila më shoqëroi mua këtu thim. Unë po të falenderoj edhe në emën gjithë kolegëve, po e marr shembull, po edhe nëpërmjet ekipit që besi për shembull tani këto momente që është ti e din për të mirë se gjithë shkapin me të ekip, raportet e mira miqësore, po batutat që nuk ulal shkurr edhe ditën edhe natën bashkë me ta. Unë po të falenderoj Beg. Faleminderit. Mua besi, të pusht. Faleminderit shumë. Ishim bashkë me Bigin e këto momente unë kisha dashur të mi falenderoj edhe njëherë gjithë ata secilat fakt janë mbështetësit kryesor të Samëni Kafe Mlabin, si që është Fafa Resort, faleminderit shumë, Fibula që është pjesë e një Kafe Mlabin, ju vazhdoni bëni rezervimin tuaj tek Fibula, ku dën me kalu verën tuaj, pato nuk bën, kështu që pa patos nuk bën më shku as kënde, as ma tepër, bëhu pjesë e patosit, hape patosin. Ku janë patosat, i këna hongër? Po, patosat i këna hongër, kam bet logoja veç e patosit, kështu që se cilë i ka gjetë atë monumentin historik edhe jene mu i ramundu, ndërsa me kompletu albumin edhe me qenë pjesë e lojës shpërbluse. Si që po e bëni edhe ju tani këto momente, vëho pjesë e lojës shpërbluse të patosit se janë shpërbrimet pa fond. Unë e di që ju për marë drejtë Kosovës edhe vendidjes uj e keni shumë ma mirë me Prishtina Tiketin. Ashtë ma tepër, kur në fakt në aeroplanat e GP Aviation Prishtina Tiketit, sjuardesat apo sjuardesat dalin e ju thojnë mirë se erdhët bashkë me Prishtina Tiketin, mirë se erdhët në GP Aviation, mirë se po shkoni drejtë vendindjes uj. Për pushimet! Me se erdhët. E thashë në Fibula. Fibula është Fibula është lider. Fibula është lider në vend. Unë e kam nostalgji shumë të madhe me Fibula. Fibula, edhe Fafa Resortin me dash me rezervu, duhet me Fibulen. Duhet me Fibulen, kështu që faleminderit. Po edhe Maldive, edhe Dubai, edhe Spanjën, edhe... O, kërit botën e kom shëtit me Fibulen, unë, rof, Fibula, roft. Faleminderit. Po, ju për pas aeroplanit, nëse veni drejt Kosovës vendindjes së uj, edhe për mardhë mirë, edhe për rahati, me një makinë të mirë, shumë li mirë. Shumë mirë edhe lirë. Të mujë për zë mujë, dhe më thonë... Apo me e për numërin e shëti mujë, për të pakerë, jo. Po, taj opi, pas taj, dhe më thonë... Ama shëtë mujë në tapin një kontra. Auto mujë, falim dirit shumë që është pjesë e Samër një kafe më ljabin, edhe është ma te për sloganit atë, mujë për zë mujë. Mujë për zë mujë. Pavini, aroma e kafës, është edhe këtu bashk me mu, bashk me gjithë miqtë të cilët i kam ftuar. Faleminderit shumë Pavinit. Faleminderit. Wow. Marketing.